Ndërkohë që qytetarët e kanë vlerësuar në mënyra të ndryshme projektin e trases me katër korsi në dalje të qytetit të Gjilanit në drejtim të Bujanocit, shumë nga ata me vlerësime pozitive, ndonse pritjet e tyre kanë qenë që gjatë këtyre ditëve të fillohet me asfaltimin. Drejtori i shërbimeve publike Nasir Korça ka bërë të ditur se ky proces do të realizohet gjatë ditëve në vijim, duke i atribuar fajin motit të lig të ditëve të fundit, i cili ka pamundësuar procesin asfaltimit. Njona trase e asaj rrugë është e gatshme për asfaltim, përshka kushteve të motit, është shty edhe për 2-3 ditë, dhe sa të bon kushtet e favorshme për asfaltim. Ndërsa traseja tjetër ka edhe pak punë edhe dërkryet, ndërkohë dërkryet edhe ajo. Punimet janë të shku mirë, realisht janë të shku mirë, është të bon një punë mjaftë e mirë nga kompania e cila është e kontraktume. Drejtori i shërbimeve publike ka folur edhe në lidhje me rrjedhën e punimeve në Lumin Mirusha, si dhe dinamikën e ekzekutimit të tyre. Është fatmirësi që bazamenti është bon në këto kohë, edhe pse pak vështira të motit lig, bazamenti është bon, muret rrethore janë bon dhe tash ka më bo vetëm mbulimi. Ato segmente janë të parafabrikume, domethënë janë kryer më herët, ato tash vetëm kanë më vendos. Unë shpresoj shumë që edhe ky lum, pjesa deri te rruga e ashtu quajtur Balesi që ne i thojmë, deri te ura Balesi, do të kryhet mbrana 10 deri në 2 javë. Problem në vete i patjetërsueshëm është identifikuar dhe lumi Stanishorka për kohën e trajtimit të cilit sipas drejtorit Nasir Korça do të mësohet shumë shpejt, menjëherë pas kthimit të kryetarit të komunës Lutfi Azili nga vizita në Austri, ku njëra nga arsyet e kësaj vizite, madje arsyeja kryesore, ka thënë se është pikrisht në shkrimi marrëveshjes për kredit të butë me këtë shtet mik. Është koincidencë, po kryetari Aziri sot gjendet në Vjenë dhe do të bëjë në shkrimin përfundimtar të marrëveshjes së butë me austriakët, në kuadër të cilit është edhe projekti i Stanishorkës, lumit Stanishorka, edhe një pjesë e lumit Mirusha, si edhe kolektor kryesor të ujrave të zeza në qytet edhe në fshatra. Është ky projekt është ndodhur në dy faza. Faza e parë do të merr pjesë të qytetit, ndërsa faza e dytë do të jetë edhe të gjitha fshatrat deri de impionti në fshatin Uglar. Ndonse këto projekte në realizim e sipër kërkojnë shumë më shumë investime gjatë viteve të ardhshme me qëllim që të përfundohen në tërsi, megjithatë punimet e realizuara gjatë kësaj periudhe kanë filluar që gradualisht të marrin formë, gjersa qytetarë të ndryshëm shprehen pozitivisht pavarësisht durimit të tyre pothuajse të sosur për finalizimin e tyre.